teka duat kaloj pak te pjesa e Eurovisionit. Ti ke përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision apo jo? Po. Dhe ti atë vit ti ke lënë brapa Luiz Eilin dhe Juliana Pashën. Po. Se nuk je fut në Big? Çfarë? Se nuk je fut në Big? Se si je fut në Big, që da ty ti lije pas. Po. Se ti ja ke marrë dorën që ti lësh pas. Sepse njerëz po. Kjo është e vetmja që ja ka fut Luizit. Po jo më si. Nga marrë çmimin. Kjo është e vetmja. Si, se si. Çmimin e parë. Ja ke marrë pra çmimin e parë. Tu te festivali RTS-s fitove çmimin. Po, pse kanë qenë atë vit nuk e kujtoj këtë që ka qenë. Po, seriozisht e ke? Jo. Po, kemi dhe disa, kemi dhe disa foto. Ti nuk do sot në darkë, ti nuk do flesh thjesht si një njeri i zakonshëm. Ti do flesh si një njeri që ja ka fut Luizin. Jo, jo. Po, po, nuk e, dhe thjesht, dhe nuk do jesh thjesht një vajzë që po flë dhe që ja ke fut Luizit, po që je një vajzë që ëndërron t'ja fusësh për herë të dytë Luizit. Po do të Big Brother Freshi dhe fitoa. Ok, jo, të mojë temi ne, është në kuadrë të shakas dhe se kejtë si një vajzë për tine. Nuk e mbaja mënd këtë që kanë qënë në festival, sinqerisht. Po, pra. Nuk e mbaja mënd, po. E di që kemi qenë në një festival me Luizin, po nuk e mbaj mend që ka qenë viti që un kam fituar. Po që ka fituar rrethet ai vetë i bashkë. Po këtë e di, ma e di. Okej. Okay, ka fituar po thjesht në festival atë vit që kam fituar nuk kam këtë. Normal se kështu jeni ju kur zini vendin e parë, ja haroni të tjerë. Po ja harojmë të gjitha. Kam qenë vetëm 16 vjeç dhe më fal. Okej, kemi tre foto. Okej.